Përshëndetje sërish, sot do të shpjegojmë, do të flasim mbi një super platformë që është një nga platformat e mia të preferuara për ruajtjen e informacioneve, dokumenteve, për gjithashtu edhe për të gjitha opsionet që ka për të bërë share me të tjerët, me kolegët, me miqt, me një grup me të cilin po bashkëpunon, dhe ka një memorje deri në 15 GB. Për të ruajtur pra të gjitha materialet që nevojiten. Përpara se të filloj të shpjegoj me hapa të thjeshtë dhe konkret, dua që të kërkoj me shumë gentilesë nëse mund të bëni subscribe në kanalin tim në YouTube. Në këtë kanal që po ndiqni poshtë videos gjendet emri im dhe është një buton i kuq subscribe. Ju lutem të mund ta shtoni tek lista juaj e faqeve që ndiqni në YouTube në mënyrë që të updateheni dhe për videot e ardhshme. Do ketë gjëra shumë interesante që janë shumë të dobishme për secilin nga ne, qoftë në aspektin profesional, por gjithashtu edhe në aspektin personal. Atëherë, le të fillojmë me Google Drive. Si fillim, është shumë e thjeshtë që të shkojmë në Google Drive, mjafton që të shkruajmë Google Drive në search dhe është e para që hapet, klikojmë. Dhe ja ku jemi. Go to Google Drive, në qëse jeni të loguar në faqen tuaj në Gmail, atëherë do hapet automatikisht. Në qëse nuk jeni të loguar, tjesht do fusni të dhënat emailin edhe passwordin e Google, i të adresës e Gmailit që keni. Sigurisht që Google Drive mund të përdoret vetëm në qëse keni një adres emaili. Ka raste që edhe nëse keni adres të tjera mund të inkorporoni, por për momentin nuk po i futem kësaj. Unë do të shpjegoj në përmjet adresës I create for you, se më hapet automatikisht adresa ime, nga që e mbaj zakonisht të hapur. Atëherë, në fillim do ju shpjegoj opsionet që gjenden në Google Drive, në momentin që hapet, është kjo pamja e parë. Quick Access do të thotë që janë të gjitha fajlet që keni përdorur së fundmi, që ju mund t'i klikoni dhe mund t'i editoni. Pjesa e dytë janë foldera që ju mund t'i krijoni vetë, mund t'i fshini, mund t'i editoni, mund t'i bëni share dhe keni edhe files që janë të ruajtura një sektor më poshtë. Atëherë, nëse duam të shtojmë diçka të re, opsionet që kemi është që ne mund të krijojmë një folder në momentin që klikojmë test tutorial, po e bëjmë, Okay. Po ta shihni automatikisht pasi krijojmë folderin. Shfaqet këtu, test tutorial. Dhe folderi funksionon si që funksionon dhe folderat në kompjuter, në desktop apo në laptop, çfarë do që të përdorni. Pra, mbledhi një informacioni që janë të së njëjtës kategori, fush, aspekt, etj. Një tjetër opcion është që mund të ngarkojmë file nga kompjuteri ynë. Këto file mund të jenë foto, mund të jenë dokumenta, mund të jenë video, janë të gjitha formatet e mundshme i suporton Google Drive-i. Në rast se duam që të ngarkojmë edhe një folder më vete, pra jo t'i marrim një nga një, por t'i ngarkojmë të plot, atëherë klikojmë tek folder upload. Mundësi tjetër është që ne mund të krijojmë një file më vete, mund të krijojmë një Google Docs, që është si një dokument Word-i, mund të krijojmë Google Sheet, që është si një dokument Excel-i, edhe Google Slide, që pak a shumë funksionon si që funksionon dhe PowerPoint-i. Tek more, kemi dhe opcionet të tjera që mund të përdorim, një nga opcionet më interesante dhe që unë e përdor shpesh është Google Form. Google Form të jep mundësinë që të kryosh formulare. Ose questionnaires, dhe më thënë, kjo ju shërben shumë personave që studentve që duan të bëjnë një research, do shta ndoj pun kërkimore, do shta ndoj studim, për gjithashtu dhe personave që meren marketing, do shta që të bëjnë një kërkim për konsumatorët, për klientët e tyre, sepse mbledh të dhëna dhe i formaton dhe i përpunon pastaj si pas nevojave dhe konkluzioneve dhe cilat ti do të dalësh. Pastaj normalisht ka dhe opcionet tjera, një nga opcionet e reja më interesante është Google Sites, që do të thotë që të jep mundësinë që të krijosh një është si një tip format website-i. Kur klikon këtu, pra more, shkojmë edhe një herë, tek website-i ke mundësinë që të zgjedhësh edhe template-e. Po ta shihni për shembull këtë këtu,
ka fix formatin që ka edhe një website. Dhe këtu ju mund të zgjidhni, nëse për shembull doni të vendosni text box, doni të vendosni images, embedded apo të hidhni materialin nga Drive-i, keni edhe disa layout. Për shembull, nëse zgjidhni këtë layout, atëherë mund të shkoni këtu vendosni për shembull ta zënë dua të vendos një foto, këtu tek kjo. Dhe klikoj edhe më jep mundësinë që të zgjedh një image. Imazhin mund ta dërgosh qoftë nëpërmjet URL-s, qoftë nëpërmjet Google Image Search-it, që e kërkon pra në Google, ose mund t'i marrësh edhe nga mund t'i bësh mund t'i ngarkosh nga faqja jote. Këtu për shembull unë po zgjedh që t'i ngarkoj nga Drive-i, por në fillim e hedh foto në Drive. Si hidhet fotoja në Drive? New, File Upload. Shkojmë tek direktoria ku po mbajmë fotot që na duhen për të krijuar këtë mini website-in. Dua ilustroj sepse kjo mund t'ju duhet për të prezantuar produkte, ndoshta për atë që ju merreni momentalisht. Dhe po shkoj të zgjedh një foto të bukur cilësore, po zgjedh këtë. Okej? Okay? Momentin që e ngarkoj në Drive këtë dokument, ja e shohim që po e merë, shkoj tek edhe një herë këtu dhe shkoj tek My Drive. Okay. Po të shofësh, po të shini, unë kam krijuar një folder që quhet HD Photography. Kjo që e hedh këtë foton këtu. Okay? Shkoj të Google Drive, klikoj HD Photography, there is nothing here, but why? Ok, e heqim dhe njërë, sepse duhet të marrë update-in. Pra, bëjmë change, klikojmë dy herë, dhe del kjo, që na lejon të shtojmë një embedded link, na lejon të shtojmë një image, na lejon të ngarkojmë një foto, ose të shtojmë nga Drive-i. Unë po e bëj këtu të upload, ok? Po shkarkoj direkt. Edhe ja, po vendos këtë foton e bukur me tulipan. Kjo na lejon që ta ngarkojmë foton këtu. Në qoftë se ne duam që të mos e ngarkojmë foton këtu, por ta vendosim në background, atëherë bëjmë change image dhe i bëjmë upload. Kur i bëjmë upload, shkojmë edhe një herë tek kjo fotoja e bukur me tulipan. Ku është? Ku është? Ja, ku është. Okej? Okay? Dhe shohim që do të vendoset në sfond. Faqen mund ta quajmë trajnime. Të ndryshme. Ose trajnime mbi teknologjinë. Okej? Okay? Trajnime mbi teknologjinë e përshtasim, pra po ta shihim një përshtatje shumë e thjeshtë. Mjafton që ta kapim këtë te kuadrati te kjo është gjitha e vogël dhe se e çojmë. Gjithashtu mund të editojmë edhe tekstin. Tekstin e bëjmë heading. Ke këto opsionet këtu. Kjo heading që e ka shumë e vogël. E bëjmë bold. Okej. Okay. Teknologjina. So, unë jam çike fiksuar me shipen. Okej. Okay. Trajnime mbi teknologjinë. Keni dhe header type, do më thënë është që e përcaktonë nëse do t'jetë një, si një cover. Shikoni si është. Do një të jetë si një large banner, që është prapë kështu. Do një të jetë si një banner, që do më thënë është pak më ngushtë, apo title only, që të më sketë foto fare. Unë po lësi banner, sepse është e bukur edhe kjo. Kjo imazhi, do më thënë. Këtu ne mund të shtojmë një logo, që mund ta ngarkojmë si një favicon, favicon është një logo e vogël, mund ta ngarkojmë nga kompjuteri, po të klikojmë këtu për shembull. Nuk e di tani, kam pas krijuar një logo, po hajde ta gjej. Ja, po marr këtë të aloe verës. Dhe në momentin që kjo logoja ngarkohet, vendos del mu këtu tek cepi si logoja e
e website-it tuaj. Ok, shikoni pra, sa interesante. E këtu shkruani I create for you. Me që kjo është faqja ime, por gjithmonë keni parasysh që ju do ta ja pra, duket shumë bukur. Atëherë këtu që zgjodhëm këtë lloj formati ne si si layout, këtu ju mund të hidhni foto, mund të jetë foto për shembull unë në rastin konkret që bëj trajnime dhe po bëj këto tutorialet. Atëherë po hedh për shembull këtë të Canvas, edhe po shkruaj si të krijojmë në Canva. Okay? Por ju mund të edhe këtu bëj një shpjegim se për çfarë bëhet fjalë. E njëjta gjë këtu, për shembull shkoj dhe mund të hedh diçka tjetër, për shembull po hedh këtë të që po bëj tani. Ok, nuk më doli. 14 gjëra që nuk dinit. Gmail, platforma Gmail. Ok, në momenti që më falni, dua ta shkruaj këtë, sepse këtu mund të zgjidhni tekstin, sepse dua ta shoh pastaj se si duket kur ta lançoj. E zgjidhni heading. Ok, që të duket që është dhe gjithashtu mund të shtoni edhe përshkrim. Shikoni në këtë rast mund për shumë dhe fshiva përshkrimin. Në qoftë se ju doni të shtoni një text box, keni këtë këtu. Dhe text boxin e merrni edhe e vendosni këtu ku dëshironi. Ok? Dhe ja ku e kemi gati. Një tutorial që shpjegon me hapa të thjeshtë se si të përdorni Gmail. Kjo është për një nga trajnimet e më përpashme që unë kam bërë. Canva na ndihmon të krijojmë content. Për shembull, nëse merrni me marketing siç merrem unë, Canva është një super tool që gjithashtu e kam shpjeguar në trajnimet e mia të kaluara. Gjithashtu mund të shtojmë dhe Pages. Po ta shihni këtu është home. Për momentin jemi tek home. Duam të shtojmë këtu një faqe, new page. Okej? Okay? Faqen e re e shkruajmë about. Dhe e bëjmë, nëse duam më advanced, ne bëjmë një path, domethënë about me. Okej. Okay. Kjo about tani është një faqe e re. Dhe po ta shihni del këtu. Gjithashtu unë këtu do të bëjmë about këtu po bëj our services, shërbimet tona, po e mbaj në shqip. E për gjatë punës që bëj, do t'ju përpiqem që të shpjegoj dhe se si bëjnë editime të caktuara. Për shembull, tek kjo, tek about, duplicate properties, add subpage. E tek properties mund të ndryshojmë nëse e shkruajmë gabim, edhe unë tani po e mbaj në shqip rreth nesh. Okej. Okay. Shërbimet tona punonjësit ose skuadra jon, nëse ne duam të tregojmë se skuadra jon, okay? Done. Ja pra ku i krijuam, po të shifni, dalni si në një website. Të gjitha këto larg që janë të klikueshme dhe janë një faqe më vete. Në qoftë se ne duam të shtojmë tek skuadra jon për shembull. Duam të shtojmë ca nën faqe, atëherë bëjmë set as home page duplicate page properties add sub page. Add sub page do më krijoj një nën faqe në këtë kategori të skuadrës sonë. Edhe këtu për shembull mund të shkruajmë emrat Alessio. Ok. Alessio, po shtoj gjithashtu at sub page Mariana. Po shtoj dhe Anilën. Më shumë e dua për ilustrim. Shërbimet tona. Këtu po shtoj shërbimet, për shembull shërbimet e mia. Krijim strategjia marketingu
ndërtim blogu, po shtoj gjithashtu. Okej. Okay. Edhe një po bëj edhe etsapi ndërtim dyqani online me Shopify. Okej. Okay. Ja ku shtuam edhe shërbimet tona. Okej. Okay. Po kjo pse nda ndryshua? Më të bëra një gabimun. Okej. Okay. Jo, nuk bëra asnjë gabim, thjesht momentin që kryej faqen unë shkoj më një herë tek kjo. Ja pra ku jemi. Tani po të klikojmë, shkojmë tek home. Kjo është faqja jonë kryesore. Okej. Okay. Gjithashtu na jepet mundësia që tek këto, tek këto dy të para që kemi, ne mund të vendosim link. Po të klikojmë insert. Tek jo insert mund të hedhim linkun. Për shembull, nëse unë dua ta lidh këtë me faqen time në YouTube. Okej. Okay. Shkojmë tek faqja, t'rregoj se si mund ta merrni linkun. Shkoj tek my channel. Okej, okay, klikoj tek videoja në fjalë që unë dua ta linkoj. Po t'i bëjmë kësaj share, mund të marrim linkun. Copy. Okej. Okay. Dhe në këtë moment shkojmë tek embed by URL, okej. Okay. Edhe ja ku jemi. Që e shtojmë si një sektor më vetëm. Gjithashtu në qofse ne duam të bëjmë embed këtë, ku është link, leadership form charts button, shtojmë këtë butonin, atër butoni shiko video. Dhe këtu shtojmë linkun. Okej? Okay? Dhe këtë, shkojmë dhe vendosim këtu. Okej? Okay? Dhe në qoftë se klikon, dhe të njëjtën gjë po bëj edhe për këtë tjetrën. Për Gmailin. Share. Duke qenë se jo rallë ndodhë që mund të dërgojmë një email gabimisht, e ndonjëherë këto mund t'jetë... Okej. Okay. Kaq herë duke përpunuar e kam dëgjuar këtë video, saqë nuk e duroj dot më. E di që mund të duket e çuditshme. Okej, okay. Ja të marrim butonin. Butonat janë që ndihmojnë pra për të janë të klikueshëm dhe ndihmojnë që në momentin që klikon të shkosh tek një faqe tjetër që ti e linkon. Shiko videon edhe këtë. Ja ku vendosim linkun. Edhe ja ku jemi. Kjo na dil ka këtu automatikisht, por që ne mund ta kapim me drag and drop, shikoj sa e thjeshtë që është ja. Edhe e vendosim këtu ku duam. Okej. Okay. Këtë po e heq, kjo është se si të futësh një video nga YouTube-i. Okej. Okay. Po të shihni këtu, shkojmë rreth nesh Alessio, Mariana, Anila. Pra krijohen tamam direktori dhe secila nga këto kur klikon shkohet tek një faqe. Okej. Okay? Mund të hedhim video nga YouTube-i. Unë po marr videon tim tjetër. Më falni, po është për ilustrim, ju mund të merrni normalisht merrni atë që do merrni atë që ju duhet. Tips and tricks about social media po bëj. Po kërkoj tani një video ilustruese për social media. Ja ku kemi këtë këtu. Edhe po e marr rastësisht, ha? Ja se si mund të shtojmë një video nga YouTube-i. Mund të shtojmë table of contents, mund të shtojmë kalendar, mjafton të klikojmë. Klikojmë mbi këtë. Dhe përcakton se çfarë lloj kalendari un po bëj I create for you. Insert. Okej. Okay? Dhe ja ku e shtuam kalendarin ton. Dhe shikoni për këtë ditë. Por e heqim, do me thënë janë të gjitha këto opsionet që mund të shtojmë si të duam. Table of contents, mund të shtojmë edhe kjo është interesante dhe dua t'ua tregoj, mund të shtojmë edhe një image carousel. Klikojmë.
këtu hedhim foto, bëjmë upload images, që në këtë rast i ngarkojmë nga direktoria e profilit ton, edhe unë po marrë këto fotot me natyrën, që i kam shumë qef. Në që se duham të selektojmë disa, selektojmë të parën dhe pasaj me CTRL, duke mbajtur shtypur, selektojmë edhe të tjerat. Ok? Ja, ku jemi. Në momentin që këto ngarkohen, do bëhet si një lloj slideshow apo një karuseli fotosh që do dalin në mënyrë automatike dhe do lëvizin. Kjo është shumë e bukur në fakt, sepse keni parasysh që gjithmonë imazhi tërhiq shumë vëmendje dhe mbetet më shumë në memorie dhe përpiquni që kudo që ju krijoni do më thonë çfarë do lloj gjëje që krijoni, është mirë që të jetë e orientuar nga imazhet, sepse krijon shumë impakt tek njerëzit. Është e vërtetuar dhe shkencërisht që ne mendojmë me imazhe. Okej? Okay? Ja ku jemi dhe këtu është, kjo është shumë e bukur sepse lëviz si një karusel. Këtë mund ta vendosim edhe tek faqja e parë. Shumë nëse tek kjo pjesa kryesore, por nuk po e komplikojmë. Ok, supozojmë që i shtuam të gjitha, këtu na jep edhe se si duket në kompjuter, një preview, se si do duket kjo që ne krijuam në kompjuter, ja si do duket. Shikoni, rreth nesh, skuadra jon, shërbimet, shkojmë tek home, që është faqja kryesore gjithmonë. Kështu do duket në kompjuter, kështu do duket në tablet. Për persona që përdorin tabletën. Ja, këtu mund të bëjmë, kalojmë foto, shiko sa nice. Dhe kjo është për telefon, për mobile, shiko si përshtatet, sepse është responsive. Kjo është për të krijuar një pamje se si duket faqja jonë, okay? Në momentin që kemi përfunduar me të gjitha detajet, bëjmë publish. Dhe publish, faqja do marrë këtë emrin e your site have been published successfully. Dhe shkojmë, shikoni, automatikisht kemi një faqe online me informacione. Ajo që unë do ju sugjeroja, me që jemi këtu, në që se do të krijoni diçka të tillë online, që është kaq e thjeshtë, siç e krijova unë tani, dhe doni që ta përdorni këtë linkun, mjafton të shkoni në bit.ly. Okej. Okay, që është një account shumë i madh që të mundson që të krijosh URL të shkurtra për biznesin tuaj që të mund t'i vendosni, mos jenë pra këto URL-të gjata me shumë të dhëna, dhe të mund t'i vini pasaj në për median sociale. Po, a ilustroj shumë shpet, ndje se po kaloj nga një gjë tek tjetra, por realisht janë informacioni që më vinë gjatë kohës që bëj këtë dhe duat t'i ndaj me ju pasi mund t'ju shërben dhe mund të hynë në punë. Ja, pra, e gjitha ajo që ti bën, nga që unë i kam përdorur për ato gjërat e mia, bëjmë create, dhe tani, atë të gjatën, adresën e gjatë që morëm, që ishte kjo, shkojmë këtu dhe bëjmë paste. Dhe japim OK. Dhe shikoni tani sa interesante, customize backhaul. Ju e merë një këtë, e ruani. Dhe në momentin që i shtoni një titull, unë po e bëj Google Site. I create for you. Marr këtë, copy paste dhe e vendos tek Facebooku apo në LinkedIn apo tek në Instagram, tek pjesa që është e klikueshme e webit, dhe ajo që të mundson bit.ly në këtë rast është që e ndjek këtë adresë dhe ti shikon se sa klikime ke
tek ajo. Mund ta përdorni edhe për ta dërguar nëpër email, email nëse keni po bëni një fushat email për email marketing, mund ta përdorni këtë si link brenda ati emaili që do dërgoni dhe shikoni se sa persona e kanë klikuar atë. Është një mënyrë shumë e mirë tracking. Dhe ja ku kemi një website, po ta shihni, po të klikojmë këtu, do shkojmë automatikisht tek videoja. Okej? Okay? Kemi krijuar pra dhe butonat. Jo shumë mirë, mund të merë një faqe që të jetë si shembull një faqe që ju pëlqen dhe pastaj në bazë të asaj të mund të jeni kreative të testoni pak aftësinë tuaj, qoftë kreativitetit, por edhe kreativitet me teknologji. Okej? Okay? Shumë bukur. Ja pra krijuam një website me nga Google Drive, ja? E shikoni sa interesante dhe kjo ju ruhet këtu. Po ta shihni, po të jetë një reload faqes. E keni të ruajtur si një dokument. I create for you. Okej? Okay? Që mund ta editoni dhe mund ta përmirësoni vazhdimisht. Atëherë, një gjë tjetër që dua të ndaj me ju është se si mund të bashkëpunoni nëpërmjet Google Drive-it. Unë po hap një file në Google Words, për sa i përket asaj që shpjegova më përpara, pra krijimi një mini website me Google Drive ose Google Sites. Nëse keni pyetje, më shkruani në komente, ju lutem. Pa problem, do t'ju përgjigjem sa po të shoh. Google Docs, siç funksionon dhe gjithë formatet e tjera të dokumentave në Google, janë shumë të nevojshëm për të bashkëpunuar në grup. Po të shini këtu, në momentin që krijoni këtë dokumentin, keni këtë opcionin share. Po të i për share, për shumë unë e kam të ndarë me share with Mariana Muria. Nëse do një të shtoni dikët tjetër, për shumë filan fisteku, gmail.com, shteku, duhet të shkruan një adresën e sakt, sepse për ndryshe nuk shkon. Duhet të ketë adresë të e-maili që ti hapen dokumentat, sepse ruhen drive. Please check this file, po e bëj unë. Ok? E bëj send. Dhe automatikisht i shkon personin dhe personi është i shtuar të këtë dokument. Që do të thot, mund të shoh, mund të editoj. Në fakt, të kësheri ne kemi mundësi dhe të zgjedhim që çfarë do bëj personi që do e ndajmë këtë. Mund të bëjmë këtu të kjo, ky lapsi të shigjeta poshtë, ke mundësin ken edit, ken comment, ose ken view. Në që fësë është ken view, do të thë që personi vetë mund të shonë, nëse është ken comment, do të thë që mund të bëj komente, por nuk mund të editoj. Dhe ken edit, do të thë që mund të bëj gjithka. Ok? Mund të bëj që farë të dojnë. Kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj, këtu keni, mund të editoni, e keni praktikisht si që shwordi. Ajo që duat ju shpjegoj dhe pjesa e chatit, që ju gjatë kohës që po punoni, nëse jeni duke punuar dy veta në të njëjtin fajl, mund të chatoni dhe mund të thonë, Mariana, shtoje dhe pjesën tjetër. Edhe të shkruan personi që e shtova, ose nuk po i gjej dot, ose. Okay? Një gjë tjetër që duat ju shpjegoj, është tek tools, është një opcion shumë interesant që është voice typing, përveç të tjerave, për shumë është kjo spelling and grammar, që do të thotë që nëse ti shkruan në anglisht edhe nuk shkruan sakt, kjo të bën regullimin, ose të sugjeron regullim, sepse nuk e ke shkruar sakt. Kjo numëron fjalët, kjo të bën të sugjeron editime të caktuara. Kjo është që ti të mund të krahasosh dokumentet, për shumë një dokument me njëri tjetin a ka ndryshime. Ajo ku mund të ndalem dhe që është shumë interesante është kjo, voice typing. Okay? Në qovë se ju doni të bëni voice typing, Google të jetë mundësin që duke klikuar në bikë të mikrofonin, ti flet, sigurisht që do më në përmjet voice recognition, sistemit voice recognition që ka, dhe ti flet dhe a i shkruan. Ja ta provojmë bashkë. Do flasë në anglisht se këtë një. Hello, I'm so happy creating these tutorials for you because I want to help you to improve your personal and professional life. I wish you have watched it till this minute because I know it is a bit long, but definitely worth it.
Don't forget to subscribe in my channel. Shikoni pra shumë, okay, ndalojmë tani. Është shumë i sakt tek mënyra se si shkruan dhe po ta shihni ka grammar suggestion që është prapë tek tools, që do thot këtu është vetëm till this. To my channel, do me thënë gjyra që ti live edhe I wish, do me thënë të vë pik aty ku nuk i ka kapur mirë fjalët, të sugjeron se si mund t'i regulosh. Ok? Kjo është interesante. Keni dhe ads on, të ads on për shumë këtu mund të shtoni janë të tip aplikacione që i bashkan gjiten dokumentit. Për shumë unë këtu kam shtuar këtë Translate Plus. Tani shiko çfarë ndodh me këtë. Unë dua që ta bëj start dhe automatikisht më hapet në pjesën e po shkoj tek adresa ime sepse nuk e kam të instaluar këtu. Okay. Atëherë, po ta shihni kjo, unë jam tek adresa ime, nuk jam tek ajo tjetra. Dhe çdo gjë që unë kam krijuar aty, që jam me këtë accountin I create for you, dhe gjë që unë kam krijuar aty, është del edhe këtu. Do me thënë është në real time updateimi, përditësimi dokumentit. Tek add zone doja t'ju shpjegoja translating. Po ta bëjmë start, working habit, translating e të djath, e bëjmë përkësimin nga Albanian në English, edhe tani, unë selektoj këtë, sepse kjo është në Shqip, sot unë dua të mësoj më shumë rreth marketingut, po e bëj unë. Ok, e selektoj, edhe i bëj translate, me njëherë. Edhe today I want to learn more about marketing. Dhe shkojmë këtu, i bëjmë selecto, copy, edhe paste. Edhe ja ku përkthye. Është easy busy, do me thënë shumë e thjesht për ata që merren me përkthim, mund të përkthejnë dhe një fjalë që nuk e din, edhe thjesht e shkruajnë dhe translate dhe that's it. Nuk ka nevojë të shkosh në faqen tjetër ta kërkosh, kështu që është shumë nice. Atëherë, shumë mirë, e shpjeguam edhe këto, nuk dua të ndalem më shumë te kjo, mund ta eksploroni vetë me këto që ju shpjegova deri tani, e mbyllim. Shared with me, janë të gjitha dokumentet që të tjerë kanë darë me ju, recent janë ato që keni përdorur së fundmi, këto janë start, janë ato që janë të preferuar atuaj, apo më të rëndësishëm, bin janë të gjitha ato që keni fshirë dhe këto ruhen në direktori deri në një periudhë të caktuar kohë, po të shkoni tek kjo, atëherë. Në qoftë se nuk jam e sigurt të fikse për sa kohë ruhen në koshin e plerave, por më duket se deri në një javë dhe pastaj fshihen automatikisht. Okay. Kaq ishte. Ka të jep mundësinë edhe për të blerë. Është shumë interesante dhe Google Slides. Google Slides është nëse doni të krijoni një prezantim të këndshëm dhe të shpejtë. Shikoni ka template këtu, themes që mund t'i zgjidhni, edhe të krijoni një prezantim të bukur për punën tuaj, për në një konferencë, për prezantuar një ide biznesi. Nuk janë shumë të avancuar normalisht, por janë të thjeshtë dhe të këndshëm. Janë më mirë se sa ti bësh vetë nga fillimi. Ja këtu për shembull trajnim. Po çava kokën me këtë, po mbi teknologjinë. Okay. Po të shtojmë një slide të ri, dhe shikoni del automatikisht i updateuar formati. Dhe po ta bëjmë prezanto. Hapet si prezantim. Ja ku jemi. Mund të shtoni këtu keni questions and answers. Prezantimet në Google janë shumë interesante sepse ju mund t'i bëni share. Dhe kur i bëni share, Mariana Muria. Okay. Po ja bëj vetes share dokumentin. Dhe në qëfë se unë do të futem për shembull tek present from beginning. Nëse bëj prezanto me audiencë,
do të thotë që unë i bëj share këtij PowerPointi dhe jap mundësinë që audienca të mbaj shënime dhe gjithashtu të bëj pyetje dhe përgjigje. Dhe këtu po të shkoj për shembull unë tek këtu që e bëra share tek faqja ime. Ja ku më ka ardhur një email. Do pak kohë për shkak të internetit, shkojmë back te Google Docs. Unë dua të shkoj në këtë rast te Google Slides. Okay. Këto janë disa template të gatshme. Spo model. Ja ku jemi, pra trajnim. Okay. Dhe kjo që ndodh në këtë rast, për shembull, nëse unë marr këtë linkun dhe ua jap audiencës që ta klikojnë. Shikoni këtu. Për shembull, nëse unë tani shkruaj po bëj trajnimin ndërkohë. Edhe shkruaj sa mund të pyes si person me emër ose mund të pyes anonim. Sa kohë shkon trajnimi dhe sa kushton. Edhe bëj submit. Automatikisht personi që po trajnon në këtë rast i shkon kjo pyetje dhe mund të jap përgjigje. Okay, por që ta marrim këtë pyetje përgjigje, duhet të shkojmë tek videoja dhe të klikojmë edhe të shohim se kush janë. Dhe ti mund t'i bësh like, mund t'i bësh dislike. Switch to accounts, I create for you, visit Google Slides. Në bazë të pyetjeve mund të përgjigjesh në real time. Ose mund të vazhdosh edhe në fund pastaj jep përgjigjet. Por që të mund të jepni përgjigje gjatë kohës që po trajnoni është presenter view, që do thot present with audience, edhe quick and answers notes. Po të shkojmë këtu. Continue. Ja pra ku jemi. Shikoni? Ndërkohë që unë trajnoj, shoh dhe pyetjet që bëjnë audienca. Kjo është super interaktive dhe shumë pak vetë e dinë si gjë. Sepse, kjo ty të jep mundësinë që gjatë kohës që bën trajnimin me një shared screen, që mund të jeni në Zoom për shembull, dhe keni bërë shared screen dhe shikon se çfarë interesi ka audienca ndërkohë që ti trajnon, okay? Edhe për këtë, nëse ju intereson në fushën tuaj, ju lutem më pyesni. Që t'ju tregoj më shumë detaje, që të mos i lodhim dhe këto tjerët. Atëherë, këto mendoj si janë më interesantet në Google Drive, ngarkimi i të dhënave, që të mund të krijojmë një website, si mund të editojmë dhe të ndajmë informacionet të tjerët, si mund të limitojmë aksesin që mund të ketë dikush tjetër tek faili jon, si të krijojmë foldera për të organizuar të dhënat në Drive, gjithashtu edhe për searching, keni mundësi që të kërkoni sipas formatit të dokumentave që keni, në mënyrë që të mos kaloni një për një tek të gjitha, mund të kërkoni me keywords, keni dhe more search tools që mund kërkoni me filtra të caktuara, kështu që ka opsione shumë intuitiv që të ndihmojnë për të organizuar punët tuaja. Kaq ishte për trajnimin e Google-it. Me shumë mundësi do ta ndaj me dy pjesë sepse zgjatin shumë, por janë të gjitha informacione shumë të vlefshme dhe për këtë jam e sigurt. Do ju lutesha që të bëni subscribe tek faqja ime për më shumë informacione të ngjashme që shtojnë vlerë për ju dhe për punën tuaj. Ju uroj gjithë të mirat. Shihemi në trajnimet e ardhshme.